E fundit ka të bëjë me pagën minimale, është këshilli i cili i kam lidh gjitha edhe organizatat jo qeveritare, por edhe qeveria është pjesë e atij këshilli, është diskutuar për pagën minimale që të jetë 250 euro. Kemi një kundërshtim të qeverisë sot apo të ministrit të financave. Çka do të bëhet në këtë pikë? Por realisht ne kemi mbajtur komitetin njëmantar i komitetit të këshillit ekonomik social që përfaqëson ministri i punës zoti Skënder Eçica. Natë këshill natyrisht është bënë punë e madhe deri në ardhen e atij vendimit. Kanë punuar shumë përfaqësues bizneseve, grupeve, sindikata dhe ushtarë propozimi i tillë. Lënë theksohet se sot onë pashë media realisht dje që ka kundërshtu Ministri i Financat këtë vendim, po ka qenë zavendës i ti dhe është aprovu me vot unanime, nuk kemi pas disa, po e thejmë i propozime ndryshme, po në fund kemi dalë dhe mendoj që ndoshta është gu. Nuk është mendim që duhet diskutuar. Unë mendoj që është gu, ndoshta Ministri i Financat për ta dhënë një prononcim të tillë, po besoj që kjo duhet kalon duke i pas parasysh. Është arsytu mirë kjo rritje e pagës minimale, sepse nuk ka pas që 7 vite lëvizje drejtimit rritjes pagë. Nëse e marrim na me përqindje, me të vërtetë është rritja, nëse analizojmë, është një rritje, po e themi e lartë, po kur mendojmë që 7 vite nuk ka pas, nëse kjo kishte qenë domethënë çdo vit që është e obligueshme që shifet çdo vit se sa ka, atëherë kjo nëse kishte qenë mënyrë çdo vit rritje, nuk ishte kanë kjo rritje. Unë mendoj që janë bazuar krejt aty në dhënat që i kemi, ato elaborimet që janë bërë nga komisioni, që është një rritje mesatare e vendeve të rajonit. Dhe besoj që kjo duhet kalaj, duhet procedohet. Unë besoj, unë inkurajoj ministrin Eçica që ta procedon për qeveri dhe besoj që të të hasmi me kuptim. Ndoshta ministri i financave ka, nuk e di pse e ka shfaq. Ka qenë mirë njoftuar. E ka shfaq atë shqetësim edhe funit kjo vetëm se është një vendim. Duhet ta pranojnë bizneset, natyrisht disa biznese ndoshta mund ta shohin si po krejt të favorizime këtë fuqizim që po i bëjmë. Atëra nuk ja vlen që ta mbrojmë edhe punëtorin në këtë drejtë.